Ne filloj zakonisht me disa pyetje. Si dhe pse bota, njerëzimi, ndodhet në këtë gjendje? Nuk e di a kemi mendojmë zakonisht. Pra nuk është thjesht ideja a i diun këtë fakt. Ju lutem, duhet më ndihmoj se cilin për jush që të kësa dëgjon fjalën e Perëndisë. Nuk është çështja i dini ju këto gjëra apo si dini. Dhe ka shumë si që gjëra që unë do predikoj sot i dini të gjitha. Edhe dikush më thotë çfarë do thuash ti të re sot, që ose unë i di të gjitha. Problemi është a i besojmë neve gjërat edhe po jetojmë sipas tyre. Pra ideja është që ne po shikojmë fjalën e Perëndisë që na ndihmoj që me perspektivën e saj, me besimin tek Perëndia të jetojmë çdo ditë. Kështu që pyetja përsëri është e një lloj. Pra, si e shikojmë neve dhe pse si e shikojmë gjendjen e botës? Pse është në këtë gjendje? Pra, pse ka dhimbje, pse ka sëmundje, pse ka vdekje, pse ka ligësi, pse ka probleme, pse ka çrregullim, pse ka kaos, pse ka konflikte, pse ka shkatrime, pse ka katastrofa, pse ka tërmete, siç ishte kjo i djeshmi që disa tërmete kishin rënë, nuk e mbaj mend gjithë numrin, luftra. Jeta jonë në fakt është e mbushur me secilin prej këtyre gjërave, jo me të gjitha shpresoj, me të gjitha jo, të gjitha me një herë, por e vërteta është që çdo person, çdo familje, çdo organizatë dhe shtet në çdo fushë të jetës përballet me konflikte, me grindje, me shqetësime, pra janë gjëra të cilët janë pjesë e jetës njerëzore. Problemi numër 1 në fakt që ne flasim vazhdimisht si shqiptar, po edhe në botë, ose bota flasim për ne të gjithë, është për shembull korrupsioni. Pse ka korrupsion në çdo nivel? Pse mbizotron ligësia kudo? Prova në fakt të problemeve njerëzore dhe gjërave që ne hasim, mjafton të hapish lajmet, mjafton të hapish gazetën dhe menjëherë zakonisht janë mbushur me probleme, me gjëra që po ndodhin. Pra jemi bombarduar çdo ditë. Madje edhe nëse ne vetë jemi të ndershëm me veten tonë, vetë ndërgjegja jonë dëshmon për shumicën, për shturjen e madhe faktikisht, për shpresën që në cilën ndodhet njerëzimi. Pra gjendje në cilën ndodhet njerëzimi, mund të shikojmë edhe vetë ne, duke qenë të ndershëm, çfarë ndodh brenda nesh, por edhe jashtë nesh. A ka qenë kështu gjithmonë? Pse janë gjërat në këtë gjendje? Tani, ju dini që ne ndodhemi te studimi i Zanafillës. Zanafilla 3 është një ndër kapitujt më të rëndësishëm të gjithë Biblën për të kuptuar pse bota, njerëzimi dhe gjithçka tjetër është në këtë gjendje. Në fakt, pas Zanafillën 3, Bibla do të ishte si një film që nuk e kemi parë pjesën e parë të filmit. Po shikojmë mesin edhe fundit. Pra pas Zanafillën 3 nuk do të kishte kuptim fakt e gjithë Bibla. Kështu që Zanafilla 3 na ndihmon neve për të kuptuar pse ndodhemi në këtë gjendje dhe çfarë po bën Perëndia në botë tani. Edhe njerëzimi faktikisht ndodhet në këtë gjendje, edhe ky është një fakt që në fakt ne nuk mund ta mohojmë, por problemi është që jo vetëm që ndodhet në këtë gjendje, por problemi është që as nuk mund të ndryshojë njerëzimi këtë gjendje. Njerëzimi është i paaftë të ndryshojë vetëm megjithëse teknologjia ecën përpara, duket sikur njerëzimi po ecën përpara, por kur vjen puna për problemet që ka hasur njerëzimi që nga fillimi, në fakt janë të njëjtat probleme të gjithë kohën, të gjithë historisë. Dhe e vërteta është që vetëm Bibla, fjala e vetme e Perëndisë, na paraqet neve si gjendjen dhe arsyen pse bota ndodhet faktikisht në këtë gjendje. Edhe Bibla në fakt na thot në thelb të gjithçka është shturja e natyrës tonë njerëzore, edhe vetëm në mënyrë që njerëzit mund të jetojnë faktikisht një jetë ndryshe nga që e pëlqen Perëndisë dhe që një jetë që e kënaq Perëndin dhe që është ndryshe çfarë ne do të shikonim, është vetëm duke u rilindur nga Perëndia, si në fakt shikojmë neve te 2 Korintë 5:17, Gjoni 3:1-7 apo Ezekieli 36:25-27. Ne si njerëz nuk mund të bëjmë asgjë për ta ndryshuar gjendjen tonë dhe vetëm Perëndia mund të na ndryshojë neve. Madje ne shikojmë edhe universin, edhe tokën në cilën ne banojmë, siç thuhet në Romakëve 8:20-22, i gjithë krijimi është i nënshtruar kotësisht, i gjithë krijimi në fakt është në mallkimin e mëkatit, si rezultati i mëkatit të Zanafilla kapitulli 3. Universi, pra kjo botë që ne shikojmë, nuk është në atë gjendje siç duhet ishte, siç e krijoi Perëndia të funksiononte. As njerëzimi, as bota, as universi, as gjë. Madje çdo gjë është nënshtruar kotësisht, që do thotë që
nuk funksionon siç duhet, pra bota nuk funksionon me atë qëllim, dizenjim dhe me atë mënyrë se si Perëndia e krijoi të funksiononte. Pra çdo gjë është prishur nga mëkati, çdo gjë në fakt ka dalë jashtë funksioni, dhe në fakt çdo gjë është në mallkimin e Perëndisë për shkak të mëkatit dhe rebelimit njerëzor ndaj Perëndisë. Pra në vend të bekimit, kjo botë në fakt përjeton mallkimin e Perëndisë për shkak të mëkatit. Tani, ne kemi përfunduar faktikisht Zanafillën 1 dhe 2 dhe çfarë kemi parë tashme, te Zanafilla 1 dhe 2 Perëndia ynë sovran krijoi gjithçka në 6 ditë, me fuqinë e fjalës së tij ai krijoi gjithçka nga asgjëja dhe pastaj kemi parë që në Zanafillën kapitullin 2 Perëndia krijoi njeriu në shëmbulltyrën e tij për të reflektuar karakterin e Perëndisë dhe për të ushtruar sundimin e tij mbi botë dhe pastaj për ta shurmuar njerëzimin në njerëz të tjerë që ta mbushte gjithë tokën me njerëz që janë krijuar në shëmbulltyrën e Perëndisë që në fakt kanë edhe kapacitetin edhe përgjegjësinë për të shërbyer dhe për t'u bindur Perëndisë. Pra kemi parë krijimin e përsosur Perëndisë deri tani. Kemi parë që njeriu krijuar pra në shëmbulltyrën e tij dhe vendosi njeriu në një kopsht që ishte me të gjitha gjërat, me qoftë me bollëkshmëri, qoftë edhe me shumëllishmëri. Mbani mend çfarë kemi parë deri tani. Perëndia vendosi njeriu në një kopsht, në fakt, fjalë për fjalë mund të themi parajs. Ta kishin gjithçka në kushtet më të mira, pra në çdo drejtim mund të themi që çdo gjë ishte e përsosur. Edhe mbani mend që pjesë e krijimit të njeriu ishte që Perëndia krijoi njeriu e vendosi në kopsht, e vendosi njeriu për të kujdesur për ta punuar dhe për të kujdesur për këtë kopsht dhe madje për ta kthyer gjithë tokën në një kopsht për lavdinë e Perëndisë. Pra gjithë bota do të ishte një kopsht, do të ishte një parajs. Edhe njerëzit do ta bënin këtë nga dashuria për Perëndimin dhe për të reflektuar kudo mbi botë dashurinë e tij, për reflektuar vetë Perëndimin, karakterin e tij, kush ishte Perëndia, për kënaqësinë e Perëndisë, për lavdinë e tij. Pra gjithë bota në atë moment që krijoi Perëndia ishte e tëra në harmoni, gjithçka ishte e karakterizuar nga dashuria për Perëndin, dashuria për njëri tjetrin, në harmoni me krijuesin, në harmoni me njëri tjetrin, në harmoni me krijimin, çdo gjë funksiononte ashtu siç e kishte krijuar Perëndia të funksiononte. Pra çdo gjë ishte përsosur. Madje kur vinte fundi i Zanafillës 1, që në fakt është përfundimi i krijimit, Zanafilla 1:31, Perëndia pa gjithçka dhe thot, arku 31 thot, Perëndia shikoi të gjitha dhe ato ishin, Perëndia shikoi të gjitha ato që kishte bërë dhe ja thot, ishte shumë mirë. Pra gjithçka ishte shumë mirë. Pyetja është çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndodhur me këtë botë që nuk funksionon? Pra gjithë ne ndeshemi çdo ditë me një problem. Domethënë nga ato që të kthesh syt, gjërat nuk funksionojnë siç duam ne. Ngrihesh, ta sotozojmë, dushi nuk punon. Edhe driçja nuk punon. Domethënë nga gjitha, domethënë probleme thjesht njerëzor, ose do më të mirë këtë papritur bëhet shi, domethënë nga çfarë do lloj gjëre të ndeshet njeriu me gjëra nga më ndryshme. Pra gjërat nuk funksionojnë ashtu siç ishte synuar të funksiononin. Tani, e vërteta për këtë na zbulohet neve të Zanafilla 3. Ne në fakt sot do të përpiqemi të fokusohemi te vargu 1 deri në 7, nuk do të arrijmë të përfundojmë të gjitha, por vargu 1 deri në 7 fokusohen te tundimi dhe mosbindja e njeriu ndaj Perëndisë, dhe herën tjetër do të shikojmë vargu 8 deri në 25 dhe do të shikojmë pikërisht rezultatet, pikërisht këtë gjendje në të cilën ndodhet bota, pra rezultatin e rënies së njeriu në mëkat, pra çfarë solli këtë botë në këtë gjendje. Do të shikojmë pikërisht herën tjetër tek vargu 8 deri në 25. Dhe tema në fakt është tundimi që çoi në mosbindje. Në fakt le ta hapim Biblën te Zanafilla kapitulli 2. Do të lexojmë që nga vargu 25, fundi i kapitullit 2 deri në vargun 7, kapitullit 3. Kështu që ftoj ta hapni Biblën te Zanafilla kapitulli 2, vargu 25 deri në vargun 7 të kapitullit 3. Le të lexojmë së bashku. Dhe ja, njeriu e gruaja vet ishin që të dy lakuriq dhe nuk kishin turp prej kësaj. Por gjarpri ishte më të inakur ndër të gjitha bishat e fushave që Zoti Perëndi kishte krijuar. Dhe i tha gruas: "A ka thënë me të vërtetë Perëndia, mos hani nga të gjithë pemët e kopshtit?" Dhe gruaja u përgjigj gjarprit: "Nga fruta e pemëve të kopshtit mund të ham, por nga fruta e pemës që është në mes të kopshtit, Perëndia ka thënë: mos hani dhe mos e prekni, ndryshe do të vdisni." Atëherë gjarpri i tha gruas: "Ju s'keni për të vdekur as pak,
por Perëndia di se ditën që do të hani, sytë tuaj do të hapen dhe do të jeni si Perëndia në gjendje të njihni të mirën dhe të keqen. Dhe gruaja pa që pema ishte e mirë për të ngrënë, ishte e këndshme për syt, dhe që pema ishte dëshirueshme për ta bërë të zgjuar dikë, dhe ajo mori nga frutat e saj, e hëngri dhe ja dha edhe burrit të saj, që ishte me të, e hëngri edhe ai. Atëherë ju hapën syt të dyve, dhe e panë që ishin lakuriq, kështu ata qepën gjithë e fikur, dhe bën breza për të mbuluar. Në fakt, përpara se të lutem, ju ftoj edhe një herë vëllezër motra të dëgjoni me shumë vëmendje, sepse ky pasazh na flet në dy nivele. Nga niveli i parë është duke na treguar si kjo botë ra në këtë gjendje në cilën ndodhet. Pra, çfarë solli dhe pasojat. Por na edhe në qendër është tundimi, dakor? Dhe ju lutem. Në fakt, më lejon t'ju them, ju shoh shumë mirë se çfarë bëni nga këtu. Ju lutem, është tunduese për mua që të mos jem shumë fokusuar te predikimi. Kështu që ju ftoj edhe një herë që janë në dy nivele. Nga njëra na tregohet neve se çfarë ndodh, pra si ra krimi në këtë gjendje, por na tregon edhe tundimin, duke na treguar si ripërsëritet tundimi që ndeshemi ne çdo ditë. Çdo ditë ndeshemi me tundimin. Mëkati, mishi, bota dhe djalli na tundon neve në një njëjtën mënyrë çdo ditë, dhe le të shikojmë se si është strategjia e djallit për të na tunduar neve çdo ditë. Pra, le ta shikojmë me vëmendje pra fjalën e Perëndisë dhe përpiqemi të kuptojmë pra si na vjen tundimi edhe si mund t'i bëjmë ballë tundimit. Pra, le të shohim si ra Eva me Adamin dhe le të shikojmë se si ne t'i bëjmë ballë tundimit pra në Krishtin. Le të lutemi së bashku. Pati dashur ne të falenderojmë këtë mëngjes për fjalën tënde. Falenderojmë Zot që ajo është fjala jote mjaftueshme dhe na zbulon edhe të gjitha të vërtetat mbi gjendjen në cilën ne ndodhemi, por jo që ti na ke lënë në këtë gjendje, ti na deshe me pavarësisht se si ne ishim, por falenderoj Zot që ti nuk na le në mëkatin ton, por ti dërgove birin tënd të dashur që na shpëtoje. Falenderoj Zot që ti na ke dhënë frymën të shenjtë, na ke dhënë fjalën, na ke dhënë neve si trup së bashku. Falenderoj Zot gjithë secilin që ka ardhur sot të dëgjojë fjalën tënde. Lutem o Zot që na ndihmosh këtë mëngjes. Dhe secili prej nesh, o Zot, të dëgjojmë vëmendje fjalën tënde, ta pranojmë atë si fjalë jote dhe të lavdërojmë dhe të adhurojmë duke dëgjuar, duke pranuar dhe duke shëndëruar përmes fjalës tënde për dallimin tënde. Në emrin e çmuar të birit të dashur. Dhe lutem. Mirë, mesazhi kryesor që ne do të shikojmë këtë mëngjes është ky. Në mënyrë që të fitojmë betejën e përditshme shpirtërore me botën, mishin dhe djallin, për t'u bindur Perëndisë, le të shfrytëzojmë çdo ditë të gjitha mjetet që na ka dhënë Zoti në njohjen e fjalës së Tij dhe të kemi besim të palëkundur në mirësinë e Perëndisë. Në fakt do të shikojmë saktë 5 hapat e tapjetës së tundimit dhe shpëtimi nga mëkati. Pra të shikojmë 5, në një farë mënyrë mund të shikojmë si 5 hapa. Ose 5 etapa që na ndihmojnë neve për të kuptuar tundimin, pra rënien, edhe për të kuptuar pra në fund fare shpëtimin. Le të ndalemi së pari të njohim së pari tundusin. Edhe le të shikojmë tundusin dhe fokusi i tij, te vargu 25 dhe vargu 1. Dhe vini re interesante, nuk e di sa për ju është interesante, por te vargu 1, më një herë pas Perëndisë, na shfaqet një karakter krejt i panjohur për ne. I panjohur në fakt duket edhe për Evën dhe Adamin. Shfaqet tundusi. Në fakt këtu identifikohet si gjarpri, por gjarpri në dhjatën e re e njohim nga zbulesa 12:9 dhe nga ajo që lexuam këtë mëngjes, gjarpri në fakt është djalli i vet. Te Zanafilla 2 ne kemi parë që urdhërimi i Perëndisë për Evën dhe Adamin cili ishte? Ishte shumë i qartë, pra nuk kishte ndonjë paqartësi se çfarë kërkonte Perëndia prej tyre. Por tani çfarë ka thënë Perëndia vihet në diskutim nga djalli dhe futet në diskutim me Evën. Tani vjen në vargun 1. Por gjarpri thotë ishte më dinaku ndër të gjitha bishat e fushave që Zoti Perëndi kishte krijuar. Pra vjen re, ai na zbulohet, pra një karakter i veçantë në këtë rast përshkruhet si dinakf, një person, një karakter thotë që flet dhe shtyn Evën të mëkatojë ndaj Zotit. Në fakt teksti nuk na tregon neve as origjinën e ligsisë, as nuk na tregon se çfarë duke ndodhur këtu, sepse po na jep perspektivën nga perspektiva toksore, dhe fokusi kryesor është na tregojë se çfarë thot gjarpri, se sa ai shumë se kush është gjarpri. Megjithatë, ne sigurisht që nuk besojmë që Perëndia kishte krijuar zvarranik
që në fakt nuk e dim nëse ka qenë zvaranik, por të paktën mbasi Perëndia mallkoi, ai u bë zvaranik, por një kafshë që flet. Pra, jo vetëm që flet, por edhe arsyeton. Është në gjendje të bëjë një dialog aq të përkryer me Evën. Apo jo? Tani përshkrimi i gjarprit si më dinaku nga të gjithë kafshët është një përshkrim që na jepet në një mënyrë mjaft, mendoj shumë të, si themi, shumë të fuqishme. Në fakt vargu thotë që ky gjarpër është krijuar nga Perëndia. Por gjarpri thotë ishte më dinaku nga të gjitha bishat e fushave që Zoti Perëndi kishte krijuar. Pra duket qartë që është një krijesë e Perëndisë. Por vini re pak, ktheuni pak mbrapsht. Tani përshkrimi i gjarprit si më dinaku nga të gjitha kafshët që Perëndia kishte krijuar, në fakt është në ndesh, domethënë është në vazhdimsi të vargu 25. Bibla njëherë mbani mend që nuk është shkruar në kapituj, ne kemi ndarë në kapituj. Por shikoni vargu 25. Dhe burri dhe gruaja e tij ishin që të dy lakuriq dhe nuk kishin turp prej kësaj. Ata ishin të dy lakuriq por pa turp, pra nuk Mëkati solli turpin faktikisht. Ne do ta shikojmë. Pra te vargu do ta shikojmë neve te vargu 7, atëherë ato ju hapën sy të dyve dhe e panë që ishin lakuriq, kështu që ata qepën gjethe fiku dhe bën breza për t'u mbuluar. Interesant apo jo? Tani, ç'lidhje ka kjo me këtë çfarë po themi ne? Tani në këtë kontekst paraqitet gjarpri, i cili thuhet që ishte më dinaku, që do thotë që ai ishte tepër i kujdesshëm. Pra, dinak do thotë një person që është tepër i kujdesshëm, se e di fare mirë ku janë vendorsur kurthet, e di fare mirë ku janë rreziqet. Dhe e din se si fare mirë të sulmojë. Kjo lloj dinakërie nuk është një mënyrë në vetvete e keqe, në fakt fjalët e urta 1:4 thuhet që njeriu naiv që ka fjalën për një njeri naiv që nuk kupton gjërat se si po ndodhin, pra naiv, njeri i thjesht, ka nevojë të rritet në njohuri, pra në njohurinë e fjalës Perëndisë, të kuptojë se çfarë ndodh në jetë. Por këtu dinakëria përdoret në fakt, ose në fakt përdoret në kuptimin për qëllim të keq. Tu fjala dinak është si lloj fjalësh në fakt. Ata ishin lakuriq në kuptimin që ata ishin naiv. Me fjalë tjera siç themi ne në shqip ishin zbuluar. Ose në sakt ishin të pakujdesshëm, nuk e dinin se nga mund t'u vinte rreziku. Ishin krejt kështu të pafajshëm. Edhe në shqip ne përdorim të shprehje, ai ishte zbuluar fare. Pra nuk e kemi fjalën që ishte zbuluar, pra kemi fjalën që nuk e kuptonte se çfarë po i ndodhte. Ne pra e përdorim të shprehje zakonisht. Por tani shikoni me vëmendje çfarë ne kuptojmë nga fjala e Zotit te Zbulesa 12:9, unë ju ftoj në fakt që të shikoni vetë në kohën tuaj. E dyta Korinthëve 11:3, që ky gjarpër që është ky gjarpër në fakt askush tjetër nuk është se veç se sa djalli, Satani, i fshehur si gjarpër, djalli në fakt ka qenë dhe mbetet mjeshtër i fshehjes dhe ai ka gjithmonë fuqinë që të transformojë vetveten madje në një engjëll drite thuhet tek e dyta Korinthëve 11:14. Pra është në gjendje të transformojë vetveten në një domethënë si shërbëtor i Perëndisë madje. Pra ai mund të ketë marrë formën e një gjarpri, pra ai e ka sin të kthehet në një gjarpër, po ose mund të ishte futur brenda trupit të një gjarpri. Tani në Bibël fjala Satan ose ndryshe quhet djall vjen pikërisht nga hebraisht që thotë kundërshtar ose armik, dhe ka përcjell kuptimin e një kundërshtari armiqësor, që një personi që akuzon vazhdimisht, për shembull te Zbulesa 12 quhet akuzuesi i vëllezërve. Pra natyra zakonisht e djallit është gjithmonë duke gjetur mënyra për ta akuzuar. Dhe te libri i Jobit në fakt ai na shfaqet për herë të parë dhe shikojmë te libri i Jobit që ai është mbrapa skenës duke përpjekur të çfarë? Të diskreditojë Jobin dhe të çndërojë Perëndimin në fund fare. Pastaj ne shikojmë te Luka 23:1, shikojmë që Jezusi na thot neve që Satani donte që ta shorshiste Pjetrën si shorshitet gruri. Pastaj kemi pasazhe të tjera në Bibël që na tregojnë neve lidhje me karakterin e djallit. Kështu që të gjithë këto karaktere që ne shikojmë të djallit të zbuluar në Bibël, e gjejmë pikërisht të zbuluar te Zanafilla 3, pra shikojmë të mënyrë të vepruarit të tij pikërisht të gjendur te Zanafilla 3. Tani nga vjen vetë Satani, pra një fare mirë dikush mund thotë, okej, po nga erdhi Satani, nga u shfaq Satani këtu te Zanafilla 3. Sepse ne dim te Zanafilla 1:31
Perëndia kishte deklaruar që çdo gjë që ishte krijuar ishte shumë e mirë, apo jo? Tani ne dim që Perëndia nuk e ka krijuar Satanin të lig, Perëndia ka bërë çdo gjë të mirë dhe ligësia nuk ekzistonte në krijimin e Perëndisë. Por tani shikojmë që Satani shfaqet krejt papritur te Zanafilla 3. Edhe pyetja që shtrohet me vend është nga erdhi djalli, nga erdhi Satani. Në fakt, çfarë ne mendojmë, çfarë ne besojmë është që diku djalli duhet të ketë rënë, pra është një krijesë e Perëndisë, që është krijesë qiellore, është një kryengjëll, që fakt që na zbulohet në Bibël, që ka rënë diku mbas përfundimit të krijimit, nga fundi i Zanafillës 1, ose në fakt Zanafillës 2, megjithëse Zanafilla 2 përshkruan Zanafillën 1 më në detaje, dhe djalli në fakt është një person që tashmë duhet ketë rënë pikërisht pak përpara ose mbas krijimit. Kështu që duhet kur tamam, nuk e dim tamam kur. Pra ideja është që ngjarjet duhet të kenë ndodhur shumë shpejt pas Zanafillës 2, pas krijimit të Adamit dhe Evës, dhe duke që ato nuk kanë lindur akoma fëmijë, kështu që jemi akoma shpejt. Zanafilla, duke u fokusuar në fakt te perspektiva toksore, nuk na tregon edhe një herë se çfarë ndodhi me Satanin. Si ka ndodhur që Satani ka rënë, pra si ra Satani pikërisht nuk e dim. Nga Zanafilla. Ne mësojmë këtë edhe në fakt ne nuk do të shikojmë sot, por unë juftoj që juve ta shikoni në kohën tuaj, ka disa vende që na referohet në rënia e djallit, te Ezekieli kapitulli 28, 11 deri në 19, Isaia 14, 12 deri në 15, e para Timoteo 3:6 flet për këtë, Luka 10:18, Zbulesa 12:4, e dyta Korinta 11, 15, 16, flet gjithashtu te Mateo 25:41, dhe madje te Zbulesa 12:4 na thuhet që Satani edhe një herë kur mëkatoi, pra ishte një kryengjëll, na zbulohet neve në pasazhet e tjera, kur ai mëkatoi, mori 1/3 e engjëve me vete, pra imagjinoni një numër tepër i madh, numri i engjëve është me vjetra, me mira, të cilat ata ranë, dhe bashkë me djallin. Dhe madje te Mateo 25:21 thuhet që flakët e përjetshme janë përgatitur për djallin dhe demonët e tij. Kështu që për shkak të kohës, pra nuk ne mund të kishim marrë fare mirë një kohë tani në këtë moment, mund të kishim marrë kohë për të folur vetëm si ra djalli dhe mund të na kishte ndihmuar, por mendoj se në një kohë tjetër të përshtatshme mund të flasim më shumë pra për djallin dhe për rënien e tij. Por le të ndalemi pak dhe kthehemi te Zanafilla 2, Zanafilla 3. Zoti Jezu Krisht vet duke aluduar për Zanafillën 3 tek Gjoni 8, ai thotë kështu. Ai për djallin, ai ishte vrasës që nga fillimi dhe nuk qëndroi në të vërtetën, sepse në atë nuk ka vërtet, kur thot gënjeshtën flet nga vetvetja, sepse është gënjeshtar dhe hati i saj. Pra çfarë kuptojmë edhe një herë është që rënia e Satanit dhe mashtrimit e tij te kopshti i Edenit nuk ishte një rastësi. Pra nuk ishte se Perëndia tha, ups, më doli njëri jashtë kontrollit. Në fakt, Bibla na tregon neve që shpëtimi i racës njerëzore, në plani i shpëtimit të Perëndisë ishte në plan, pra Perëndia kishte një plan për shpëtimin e njerëzimit, për shpëtimin tonë, përpara se të kishte krijuar edhe djalli, përpara se të ishin krijuar gjithçka. Kështu që ideja është këtu që Perëndia e dinte fare mirë që Satani do të vinte. Pra nuk ishte që Satani krejt papritur ngatroi planin e Perëndisë. Me fjalë të tjera, Perëndia lejoi vetë Satanin jo të binte dhe njëkohësisht që të përballej me Evën. Madje edhe në dhjetën e re, mbani mend që kur Jezusi fillon shërbesën e tij publike, mbas pagëzimit të tij nga Gjon Pagëzori, mbani mend gjë e parë që bën fryma e shenjtë, që thotë u mbush me frymën e shenjtë, dhe gjëja e parë që bëri fryma e shenjtë, mbani mend çfarë ndodh? Fryma e shenjtë thotë e çoi në shkretir, ai nuk hëngër për 40 ditë dhe për 40 ditë dhe 40 natë, dhe thotë u tundua në fund të këtyre ditëve u tundua nga djalli. Pra fryma e shenjtë, Perëndia vetë çoi birin e tij të tundohej nga djalli. Dhe ne do shikojmë arsyen pse. Perëndia vetë çoi Jezusin pra atje. Kështu që Perëndia ishte vetë që lejoi Satanin të tundonte Evën. Pra shfaqja e Satanit para Evës nuk ishte një ngjarje e papritur, që tha, ç'a ndodhi, tha, do ngatroj planin tim tani. Por kemi parë që tunduesi edhe një herë kush është? Është Satani,
Ai është dinak dhe maskohet dhe transformohet sikur ne na doneve të mirën, edhe është i fshehur dhe di madje të maskohet mirë dhe të na përpiqet sikur ai e ka për të mirën tonë dhe ai di si të na sulmojë. Kështu që le të shikojmë strategjinë e tij. Pra, ju ftoj që të ndjojmë me mendje në lidhje me strategjinë e tij që ai kishte dhe strategjinë e tij që ai vazhdon ta ketë edhe në ditët e sotme, që lufton në mënyrë të veçantë ndaj besimtarëve. Siç sulmoi Jobin, ai vazhdon të sulmojë të gjithë popullin e Perëndisë. Ai është akuzuesi madje i vëllezërve. Përdor edhe demonët, përdor edhe shërbëtorët e tij. Por le të ndalemi tek çfarë bën tunduesi. Pra gjëja e parë që shikojmë tunduesi është përfshihet në diskutim rreth fjalës Perëndisë. Pra gjithmonë tundimi fillon pikërisht me dyshimin e fjalës Perëndisë. Dhe shikoni se çfarë thotë në vargun 1 pjesa 2 të vargut. Dhe i tha gruas, a ka thënë me të vërtetë Perëndia mos hani nga gjithë pemët e kopshtit? Pra shikoni se si e ka transformuar këtë gjë në pyetje. Tani Zanafilla 1 dhe 2 mbani mend që Perëndia flet me Adamin dhe sigurisht që edhe me Adamin edhe Evën, por vjen re që na shfaqet krejt për papritur një person që flet tjetër. Dhe në fakt një kafshë që flet, që interesante, në fakt Eva duhet ishte habitur. Për një sekond, kush është kjo kafshë që flet? Por në fakt duket sikur gjë normale që po ndodh. Por shikoni pak, djalli përdor të njëjtën strategji edhe në ditët e sotme. Tundimi fillon edhe një herë me lejon që t'ju them. Tundimi fillon gjithmonë me një dialog të madh, nëse mund ta quajmë kështu. Kur djalli tundoi Jezusin, ai tundoi në një të mënyrë, donte të fillonte diskutim me Jezusin për fjalën e Perëndisë. Djalli është një gënjeshtar, thotë Jezusi, dhe është atë i gënjeshtrës. Te Gjoni 8:44 dhe madje te 2 Korintë 11:14 thuhet që ai e fsheh vetveten. Edhe ai fshihet sikur po na sill të vërtetën, por në fakt ai është duke na sulmuar dhe duket sikur na do të mirën, por në fakt nuk është e vërtetë. Dhe shikojmë gjëja e parë që bën. Gjëja e parë është që tunduesi i tham vën në dyshim fjalën e Zotit. Ai jo vetëm që vjen me dinakërin, vjen i fshehur, nuk vjen drejt për drejt, se kush është, por vjen me një pyetje si kështu krejt pafajshme. Duket sikur me të vërtetë është interesuar për Evën. Shfaqet sikur vërtet është i interesuar te, domethënë, si është kjo puna e frutave, i thotë. Si është kjo puna? Ta marrim vesh pak, se unë nuk e kuptoj këtë. Edhe shikoni pak, në mënyrën krejt të ngjashme Jezusi tundohet. Edhe i thotë, nëse ti je biri i Perëndisë, thotë, ti je biri i Perëndisë, thotë, çdo këtu në shkretir, thotë. Kthej këto burr, thotë, në bukë. Mos ju bin Perëndisë. Përdori një strategji pak më të kamufluar, por është e njëjta strategji. Pyetja e tij ishte përgatitur në mënyrë të ligë. Që në fillim, dhe kishte si qëllim, çfarë qëllimi kishte Satani që në fillim? Kishte si qëllim të fuste dyshim në mendjen e Evës dhe dyshim të mosbesimit të urdhërimit të Perëndisë, çfarë kishte thënë Perëndia. Ky lloj dyshimi në fakt është thelbi i mëkatit. Në fakt thelbi çdo tundimi, vëllezër motra, më lejon të them, çdo lloj tundimi fillon pikërisht me dyshimin në mendjen tonë që vjen në forma të ndryshme tek ne i fjalës Perëndisë dhe që fjala e Perëndisë kthehet në subjekt gjykimi për ne. A është fjala e Perëndisë kështu apo nuk është? Pyetja është që pyetja që ka ngritur djalli është kjo që nuk është një pyetje e lehtë për t'ju dhënë përgjigje sepse ngre disa çështje brenda saj. Pra gjithë qëllimi çfarë është? Ta përfshi Evën në dialog me të, në lidhje me urdhërimin e Perëndisë. Dhe sigurisht që djalli e dinte përgjigjen, sepse më vonë i thotë, ti s'ke për të tekur fare. Pra thjesht do të fuste Evën në diskutim. Dhe ai dha mundësi gruas ta justifikojë veten dhe ta gjoja sikur të mbronte Perëndin. Por kjo çfarë çoi ne do shikojmë më vonë. Por vini re mënyrën se si djalli përsëri minon dy gjëra kryesore. Shikoni vargun edhe një herë vargun 1. Ai minon autoritetin e Perëndisë. Ai thotë, a ka thënë me vërtet Perëndia? Pyetja e tij përmban një thumë me të cilën do të pickoj dhe helmoj Evën. Duket si një pyetje informuese, por në vetë ka qëllim të keq. Por fshe motivin, ai dëshiron që Eva në fakt të kthehet në gjykatëse e urdhërimit të Perëndisë. Në fakt, një pyetje që është për ne në ditët e sotme. A është fjala e Perëndisë subjekt gjykimi për ne? A duhet gjykojmë ne fjalën e Perëndisë?
A kemi ne të drejtë të vlerësojmë çfarë thot Zoti në fjalën e tij? A është në rregull për krijesën të vërë në dyshim fjalën e Zotit? A ka thënë, pra pyetja, a ka thënë me vërtet Zoti dhe mund të them, le të ndalemi në disa që mënyra se si vjen në ditët e sotme, tundim. A ka thënë me të vërtet Perëndia që ne nuk mund të martohemi me jo besimtarët? Një pyetje tjetër që tunduse që vjen, a thot Bibla me të vërtet që homoseksualizmi është mëkat? Pra një pyetje që pushtohet vazhdimisht nga krishterët. A thot me të vërtet Bibla që seksi para martesës është mëkat? Ju e doni njëri tjetrin, çfarë problemi ka? Ç'keqe ka? A thot me të vërtet Bibla që gënjeshtra është mëkat? Po, ka raste që ti mund gënjesh, nuk është një problem i madh, është një gënjeshtër e bardhë. Pastaj, a thot Bibla që është mëkat të vjedhësh? Po, normalisht është mëkat të vjedhësh, po ky është një rast i veçantë. Ti ke nevojë për këtë gjë, kështu që pse mos ta marrësh? Kështu bën gjithë. Do të bëj edhe ti. Ose a thot Bibla në të vërtetë që duhet falim çdo njeri? Ai të ka lënduar ai shumë ty. Ai se meriton faljen tënde. Ky është rast tepër i veçantë. Bibla nuk gjen zbatim në këtë rast. Ti nuk mund ta falësh në këtë rast. Kjo situatë është krejt ndryshe. Pra vinëre, gjithmonë fillon me diskutimin, me dyshimin e fjalës së Zotit dhe pason pastaj me justifikime që nxjerrin ne pse nuk i bindemi fjalës së Zotit. Pra një justifikim i vazhdueshëm që nuk mund i bindemi Perëndis. Pra kemi një arsye që të mos i bindemi Perëndis. Pra minon autoritetin e Perëndis, pastaj shikojmë që ai minon mirësinë e Perëndis. Shikoni pak më vonë. Ai thot mos hani thot nga gjithë pemët e kopshtit, pra vjen re mënyrën e pyetjes së tij. Ju mbani mend çfarë kishte thënë Perëndia te Zanafilla 2:16. Perëndia kishte thënë ha lirisht thot nga çdo pemë e kopshtit, por vetëm nga një pemë mos ha. Nga pema e njohjes së mirës dhe të keqes. Vjen re ndryshimi, vjen re mënyrën se si vjen djalli. Mënyrën se si e formulon pyetjen. A ka thënë Perëndia mos hani thot nga të gjitha pemët e kopshtit? Në fakt në hebraisht kjo frazë mund të merret në dy mënyra. Mos hani nga çdo pemë ose mos hani nga asnjë pemë. Pra është një mënyrë për të thënë djalli do të mbjellë dyshim në mendjen e saj. Pra Perëndia në fjalë tjera ka thënë ha nga çdo pemë, kur në fakt ajo djalli por që ti thotë që shiko, po që tek ajo çfarë ka ndaluar Perëndia aty. Djalli ja largon mendjen Evës që Perëndia kishte thënë që do të hash lirisht nga çdo pemë dhe fokuson mendjen pra edhe një herë duke ja ngritur mendjen asaj, shiko se Perëndia ka ndaluar ty diçka dhe sulmon faktikisht karakterin e Perëndis, fjalën e Perëndis. Djalli ngre vazhdimisht dyshime për Perëndinë në mendjet tona. Ai hedh dyshime kryesisht mbi mirësinë e Perëndis. Perëndia nuk është i mirë që ta ka ndaluar këtë gjë aty. A ka thënë me vërtet Perëndia që nuk duhet hash nga çdo pemë e kopshtit? Djalli pra let kuptohet, pra do t'i let kuptojë Evës që Perëndia është kurnac. Perëndia nuk ta do të mirë. Perëndia është pengues. Domethënë çto me Perëndinë. Motivi i djallit në fakt është shkatrimi i Adamit dhe Evës. Ai kishte gjetur momentin e duhur kur Eva ishte e larguar nga Adami, dhe ajo ishte në fakt një farë mënyrë e cënushme, e prekshme. Ai kishte për synim në fakt sulmin e të parë ndaj Evës, sepse Bibla thotë para Pjetrit 3:7 është e më dobët duhet të ruhej nga ishte puna e Adamit, por Adami duhet të ketë qenë duke fjetur gjuhën, nuk e di. Sigurisht qëllimi i tij ishte të mashtronte atë me dinakërinë e tij. E 2 Korintë 11:3, ai fshihet gjithmonë, maskohet nga çfarë ai do të bëjë. Ndërkohë që edhe njëra ishte e pambrojtur nga Adami. Tani strategjia e Satanit edhe një herë ditë e sotme ishte ta portretizojë Perëndinë si Perëndia. Perëndia është strikt. Perëndia është i ashpër. Perëndia është tepër kufizues. Sikur Perëndia don të na kufizojë lirinë njerëzore. Perëndia nuk do që njerëzit të kënaqen edhe të jenë të gëzuar. Perëndia nuk do që njerëzit të shijojnë. Pra ai po linte përshtypje, po donte të krijonte përshtypje Evës që Perëndia ishte i tillë. Ai po linte të kuptojë që Perëndia është i lig, Perëndia nuk është i vërtet. Kjo është pjesë e karakterit Perëndis. Ai po fuste në mendjen e Evës që Perëndia është mizor. Perëndia nuk ta do ty të mirën. Kështu që në këtë mënyrë djalli operon në ditët e sotme. Ai paraqet Perëndinë në të njëjtën mënyrë. Përmes njerëzve të tij, bashkëtuar,
Por më tepër gjarpri me dinakërilet kuptohet që djalli është më i përkushtuar për mirëqenien e Evës më shumë se sa vetë Perëndia. Ai po lindet kuptohet që djalli do më shumë lirinë e saj se sa Perëndia lirinë e Evës Adamit. Perëndia me fjalë tjera është kufizues. Fakti që Perëndia ju kishte dhënë gjithçka për të ngrënë dhe shijuar, Satani nuk e konsideron fare. Mundohet ta mbaj sa më larg mendjes. Perëndia kishte thënë hani çdo gjë. Shikoni çdo gjë, por në këtë mënyrë djalli vën dyshim edhe një mirësinë e Perëndisë. Djalli dhe shërbitorët e tij përdorin të njëjta taktika edhe në ditët e sotme. Ai edhe në ditët e sotme e shtrembëron fjalën e tij. Më lejo të them, unë kam parë dhe besimtarë që bien në grackën e djallit. Kam parë besimtarë që e përdorin fjalën e Perëndisë ose për të sulmuar të tjerët, vazhdimisht. E përdorin fjalën e Perëndisë për të sulmuar që të tjerët janë mëkatarë, janë të këqij, pra sulmon besimtarët e tjerë, ose e përdorin fjalën e Perëndisë për të mbrojtur veten e tyre, por asnjëherë për të bindur ata që janë mëkatarë dhe që kanë nevojë të mendojnë. Duket si gjë e mirë në fillim, vetëm se fshet thumbin nga mbrapa, fshet harremin me të cilën ai do të na bëjë neve skllav. Djalli thotë kështu: ti do të bëhesh i krishterë, thotë, thotë, po ç'pun ke që të bëhesh i krishterë? Do të prishish jetën? Perëndia do të pengoj të kalosh jetën siç do ti. Ose beso te Zoti, por mos besoj shumë, mos u bëj budalla. Mos u përkushtoj shumë, është marrësi, domethënë përkushtohesh. Dialogu i marr filloi kur tunduesi fillon në dyshim, vën dyshim fjalën e Perëndisë. Eva nuk e njihte strategjinë e djallit, kështu që e mbrojti Perëndin deri në një farë shkalle, por pastaj shikojmë që ajo duke që nuk e dinte se kush ishte djalli, që ishte maskuar si gjarpër, ishte armiku i Perëndisë. Shkrimi thotë që ajo mashtrua te 2 Korintë 11:3 dhe para Timoteut 1:14. Pra Satani e mashtroi duke shfrytzuar faktikisht pafajësinë e saj. Eva nuk e njihte armikun e Perëndisë, por si mendon, a duhet ishte në gjendje Eva a kishte gjithçka që duhej Eva që të bën të përballë tundimit? Si mendon? Ajo kishte avantazh mjaftueshëm, pse? Sepse ajo e njihte Perëndin, e njihte karakterin e Perëndisë, që Perëndia është i mirë, që Perëndia është vetëm i mirë. Ajo nuk kishte përjetuar asnjë gjë nga dora e Perëndisë përveç se çdo gjë e mirë. Perëndia kishte dhënë gjithçka të bollokshme në shijimin e gjithçka që ekzistonte, dhe ai ishte rrethuar nga kudo me lloj pemësh të bukë, të ngrënshme, të frute, të shijueshme, nga syri, gjithë me radhë. Ai banonte në parajs, në fakt ku kishte gjithçka. Madje kemi thënë tashmë që urdhërimi i Perëndisë për të mos ngrënë nga pema nuk ishte për të keqen e tyre. Në fakt qëllimi i urdhërimit të Perëndisë ishte që ata të rriten në besimin ndaj Perëndisë dhe të rritej dashuria e tyre për Perëndin. Pra Perëndia nuk kishte qëllim të keq fare në pengimin e tyre të mos hanin nga kjo pemë. Pra Eva duhet të kishte dyshuar që në fillim fare që i gjarpër që flet. Duhet kishte pyetur më shumë kush është ky person. Mbi të gjitha duhet të hidhte poshtë dyshimet e djallit për Perëndin. Tani gjëja e dytë që ne shikojmë është që çfarë bën gruaja. Pra kemi thënë që tunduesi përfshihet në diskutim rreth fjalës së Zotit dhe shikojmë gruaja keq përfaqësoi fjalën e Zotit. Shikojmë vargjet 2 deri në 3. Gruaja mendoi në fakt se po i bënte favor Perëndisë duke diskutuar me djallin dhe kur përpiqej një farë mënyrë të mbronte Perëndin. Ajo në fakt e keq interpretoi ose keq përfaqësoi Perëndin në 2 drejtime. Shikoni pak më vonë. Spari, ajo e citoi Perëndin gabim, fjalën e Perëndisë. Si? Ju në mbani mend fare mirë se çfarë kishte thënë Perëndia te Zanafilla 2:16 dhe 17. Dhe vini re se si Eva e citon në fakt urdhërimin e Perëndisë. Shikoni pak më vonë çfarë thotë Eva. Ajo fillimisht fare harron fjalën. Perëndia kishte thënë hani lirisht nga të gjitha, kurse ajo si thotë, e harron fjalën të gjitha, fruta të gjithë pemëve të kopshtit, duke sugjeruar që tashmë ajo kishte filluar të çfarë? Të filluar të dyshonte, të shpëtonte nga mendja e saj që Perëndia kishte thënë që të hante gjithçka. Pastaj ajo shkon më tutje duke vënë në dukje kufizimin që ka bërë Perëndia dhe nuk e mbron mirësinë e Perëndisë. Pastaj shikoni pak më tutje. Ajo quan fruta e pemës që është në mes të kopshtit, në vend që ta quante kishte harruar që në fakt është pema e njohjes së të mirës së të keqes, ndërsa Perëndia pra kishte thënë ke për të vdekur me siguri, ajo harron fjalën me siguri, ajo thotë ke për të vdekur, ose do të vdisni. Çfarë po bën ajo në fakt? Ajo po citon fjalën e Perëndisë gabimisht.
Ky është fjala e mbretit të universit, është fjala e vetë Perëndis. Këtu kemi një paralajmërim, një gjë që ne duhet ta marrim në konsideratë. Vëllezër motra, më lejoni që të rreq vëmendjen së cilit prej nesh. Një të kuptuar të cekët, sipërfaqësor, të mjergull të fjalës së Perëndis, do të çojë që ne do të marrim vendime të marra. Pra ne duhet që të marrim vendime duke bazuar vetëm te fjala e Perëndis. Dhe ne duhet ta njohim shumë mirë fjalën e Perëndis që të jemi në gjendje kur të vijmë në një situatë tundimi, ne të jemi në gjendje të marrim vendimin e duhur. Eva është në telash kur citoi faktikisht gabim fjalën e Perëndis. Pastaj shikojmë, Eva i shtoi fjalës së Zotit. Mos hani thotë dhe mos prekni. A ka thënë Perëndia një gjë të tillë? Jo. Çfarë po bën Eva? Ajo po bën më të keqen, më të mundshme që mund t'i bësh. Në fakt, ajo duket se fillon të ndjejë që kufizimi është i ashpër, kjo çfarë ka thënë Perëndia është gjë e rëndë, domethënë që Perëndia është i ashpër në urdhërimin që ai jep. Ajo bën Perëndin më strikt se çfarë ai është. Ne fusim edhe një vëllezër motra veten e telash gjithmonë kur ne i shtojmë fjalës Perëndis, kur një urdhërim që e bëjmë urdhërim të Perëndis një gjë që nuk është urdhërim. Në fakt ne e fusim veten e telash kur bëjmë standard të Perëndis një gjë që nuk është standard i Perëndis. Pra ne nuk duhet të vendosim standardi aty ku Perëndia nuk na thotë që ka standarde. Ne e fusim veten pra në këtë mënyrë kur bëjmë preferencat tona personale, sikur janë urdhërimet e Perëndis. Pra Eva e keq përfaqësoi Perëndin dhe në thelb ajo çfarë bëri? E bëri urdhërimin sikur është më i rrept, më i ashpër dhe në një farë mënyrë çoi në atë që Perëndia është i ashpër. Pra në këtë moment çfarë kishte ndodhur tashmë? Zemra e saj kishte filluar të bjerë. Ajo nuk po mbronte më as Perëndin, nuk po mbronte as mirësinë e tij, ajo nuk po afirmonte as që Perëndia është madhështor, Perëndia është i mrekullueshëm, Perëndia është i shenjtë. Në faktin që Perëndia gjithmonë donte të mirën e saj dhe kjo ishte demonstruar në kopësht. Ajo nuk ofendua fare kur djalli në fakt sulmoi karakterin e Perëndis. Nuk i bëri përshtypje më. Ajo në fakt i shkoi si masavazit të tij. Ajo tashmë kishte filluar të besonte Satanin në vend të Perëndis. Rënia ishte në fakt e pashmangshme në këtë moment sepse ajo kishte filluar të dyshonte. Kursi veprimeve të saj tani duket qartë se çfarë drejtimi kanë marrë. Kështu që çfarë vjen në klasë është thjesht për të parë se çfarë bëri më shumë. Pra si duhet përgjigjej Eva? Le të ndalemi një sekondë, si duhet ishte përgjigjur Eva? Një lloj si Jezusi. A mbani mend se çfarë ndodhi atje? Jezusi thuhet që u çua nga fryma e shenjtë të agjeronte për 40 ditë dhe 40 natë në shkretir, por e mbani mend që Jezusi nuk hyri fare në diskutim me djallin. Por çfarë bëri Jezusi në fakt? 3 hera i tha, është shkruar, ai mundi djallin me fjalën e Perëndis. Ai njihte mirë fjalën e Zotit dhe mundi djallin me fjalën e Zotit. Pra njihte shumë mirë dhe pra ishte precis për çdo sulm që bënte djalli, ai ishte në gjendje të jepte fjalën e dur të fjalës së Perëndis. Dhe në këtë mënyrë ai ishte në gjendje të bënte ballë djallit. Kështu që edhe ne duhet të studiojmë dhe duhet të njohim fare mirë fjalën e Perëndis në mënyrë që të jemi në gjendje të bëjmë ballë edhe nishit, edhe botës, edhe djallit. Kështu që Eva hyri në dialog me tundusin. Në fillim tundusi vuri në dyshim fjalën e Perëndis dhe në fund fare ai bën sulmin e madh. Le të shikojmë tani fund për ta mbyllim me sulmin e madh. Ne shikojmë që tundusi mohon fjalën e Zotit dhe vën dyshim mirësinë e Perëndis. Vini re pari që tundusi mohon fjalën e Zotit në vargun 4. Satani duke e parë qartë që Eva nuk mban mend mirë fjalën e Perëndis, ai në fakt mohoi dënimin me vdekje. Ai sugjeron që ai kupton më mirë se sa Perëndia si janë gjërat. Ai kontradikton dhe hedh poshtë Perëndin. Tani ai nuk tregohet më as pak dinak, por del kështu hapur fare. Dhe i thotë Evës, jo, nuk është ashtu. Kur Satani na bën neve të dyshojmë fjalën e Zotit dhe të hedh dyshime, tashmë ai na ka zënë edhe, na ka kapur. Ai dyshon, mohon dhe ndryshon fjalën e Zotit. Pra, tani vjen hapur. Shikoni çfarë thotë. Atëherë Gjarpri i tha gruas, ju s'keni për të vdekur as pak. Dhe ju ofroi një mesazh tjetër rival. Ju kontradiktë qartë. Perëndia kishte thënë, ju hani dhe do të vdisni. Tundusi çfarë thotë? Nuk është e vërtetë. Perëndia po gënjen. Ai nuk të do të mirën tënde. Ai po ju pengon juve nga një gjë e mirë. Dhe vëllezër mund të më lejoni të them që edhe në ditën e sotme ka 2 zëra rival që ne dëgjojmë çdo ditë. Secili prej nesh dëgjon zëra rival çdo ditë.
Njëri thot, ju më katoni dhe ju do të vdisni. Zëri tjetër thot, nëse më katoni nuk do të vdisni. A flet djalli sot, sigurisht, kur hapim televizorin ose mjetet e tjera të botës. Një zë thot, nëse nuk të pëlqen gruaja, merr një tjetër. Po Perëndia thot, zëri tjetër i fjalës Perëndis thot, jo thot, do të qëndrosh me të derisa të ndaj vdekja. Ju duhet jeni shenjë. Një zë thot, nuk ka jetë mas vdekjes. Kjo është e gjitha që ka jeta. Një zëri i Zotit thot, nëse nuk pendohesh dhe kthehesh me besimin në Krishtin, do të përfundosh në ferr. Një zëri tjetër thot, nuk ka ferr. Perëndia është vetëm dashuri. Hap televizorin dhe thot, çfarë thot televizori? Mendo për veten tënde, jeto për veten tënde, blej për veten tënde, kënaqe veten tënde, shërbej vetes tënde, puno për veten tënde, mos i mohoj gjërat e vetes tënde. Veten tënde, veten tënde, veten tënde, veten tënde. Gjithçka është për veten tënde. Po Perëndia thotë, jo, mos e duaj botën, as gjërat që janë në botë, mohoje veten, përdori burimet e tua për të shërbyer Perëndis dhe jo të tjerëve. I dhënës dhe jo marrës. A keni qenë ju duke dëgjuar zërin e Zotit apo zërin e djallit? Strategjia e djallit është sulmi ndaj fjalës Perëndis, ndaj karakterit të tij, dhe ai e bëri Evën, në fakt, mohonte dhe i ofroi, pra mohoi fjalën Perëndis dhe i ofroi një mesazh tjetër. Dhe shikoni tani çfarë ai bëri. E bëri mëkatin të mirë. Djalli gjithmonë e bën mëkatin të mirë. Çfarë i tha Evës? Ai tha 3 gjysmë të vërteta. Një, i tha, nëse hap, do të hapen syt, së dyti, tha, ju do të bëni si Perëndia, dhe e treta, do të njihni të mirën dhe të keqen. Ishin gjysmë të vërteta. Ai pak a shumë thotë kështu, Perëndia është gënjeshtar, ai të ka mashtruar ty, duke të kufizuar lirinë ty dhe duke të penguar ty të bësh këtë gjë. Satani po i thotë Evës që vetëm arsye pse Perëndia të kufizon këto gjëra aty, pra pikërisht këtë gjë vetëm që ai pak e bën shumë të madhe, ti ka ndaluar këto gjëra sepse Perëndia ka një defekt në karakterin e tij. Perëndia ka një problem në vetvete. Ati në fakt nuk mund t'i besosh. Ai mbati ka frikë nga se mos ti bësh rival i tij. Ai ka frikë se po të hash nga kjo pemë, ti do bësh si ai dhe ai nuk do një rival tjetër si vetja vet. Fakt që është e vërtet, Perëndia asnjëherë si jap lavdin dikujt tjetër, por në fakt asnjëherë ai në fakt kush u bë si Perëndia. Në fakt u bë çdo gjë tjetër, por jo si Perëndia, u bë djall. Në fund fare. Satani la të kuptonte që Perëndia është xhelos, sepse Perëndia nuk ta do të mirën. Ky sugjerim është absurd, por sugjerimi edhe një herë është helmues për Evën. Mbase ajo mendoi si një gjë që mirë, po, do bën pak më si Perëndia. Fakt ajo ishte si Perëndia, ishte bërë në shëmbullën e Perëndisë. Mbase ajo bindi veten që ishte dëshirë fisnike që po bëi nga si Perëndia. Dhe Satani përdor të njëjtë gënjeshtër edhe sot. Mund të jesh i lirë vetëm duke bërë çfarë të duash ti. Kjo është jeta. Nuk ka ligje hyjnore, nuk ka autoritet absolut dhe mbi gjitha nuk ka gjykim. Ju nuk do të vdisni. Në këtë moment Eva tha kish ndodhet përpara një zgjedhje të qartë, ose do të besoj Perëndis, ose do të besoj djallit. Por çfarë ndodh? Kush thotë të vërtetën, Perëndia apo djalli? A vendos Perëndia kufizimet pa nevojshme? A e do të kufizojë lirinë tonë, a do ta kufizojë gëzimin tonë Perëndia? Nëse Perëndia është ashtu siç thot Satani, atëherë djalli po thotë, domethënë që ai nuk të do ty. Nuk mund të zësh besë Perëndis. Tani sigurisht që ka elemente të vërteta dhe nuk zgjatem më shumë, por ka elemente të vërteta që thot djalli. Zakonisht ka. A do t'ju hapin syt Evës dhe Adamit? Sigurisht që do t'ju hapin syt, por do të hapeshin për çfarë? Do ndodhte e kundërta asaj çfarë ato mendonin. A do të bëheshin si Perëndia? A do ta njihnin të mirën dhe të keqen? Në fakt, ata duke ngrënë frut, do të uzurponin vendin e Perëndisë. Ato do të bëheshin zot të vetes tyre. A do ta njohin të mirën dhe të keqen? Sigurisht që do ta njohin, por do ta njohin nga përvoja. Do përballeshin në ligësi. Është e trishtueshme edhe një herë se si mënyra se si ne ndeshim me të. Satani ka shumë dëshirë edhe një herë të bëjë ligësinë, Satani ka dëshirë ta bëjë të keqen të duket e mirë. Dhe të mirë ta bëjë të duket e keqen. Mbani mend që gjarpri po flet me gruan që ka çdo gjë. Ajo ndodhet në një ambient të përsosur, ka një martesë përsosur, ka një marrëdhënie të përsosur me Perëndin, ajo ka gjithçka, është e përmbushur, pra në fund fare ajo çfarë? Nuk kishte nevojë më shumë për asgjë. Ne mbase mund të themi, po të isha unë në vendin e Evës, do të bëja ndryshe.
Por vërteta është që ne ndeshim me të njëjtat situata edhe në ditët e sotme. Por dikush mund të thotë, po unë nuk kam gjithçka që ka Eva. Më të vërtetë, a e njohim ne Krishtin? A thot Bibla te Efesianët kapitulli 3 që Perëndia na ka bekuar neve me të gjitha bekimet frymërore në vendet qiellore. Në Krishtin ne kemi gjithçka. Ai jemi të kënaqur neve me gjithçka që na ka dhënë Perëndia, me trashëgimimin e tij të përjetshëm, me bitë e tij, edhe gjithçka. Pse mëkatojmë? Ne mëkatojmë për shkak të dëshirave tona. Në fakt, hapën e Biblën te Jakobi kapitulli 1, vargjet 13 deri në 15. Pra pse mëkatojmë neve ditët e sotme? Mëkatojmë sepse ne duam atë çfarë ne duam. Unë kam nevojë për këtë. Edhe shikoni pak çfarë thot Jakobi, kapitulli 1, vargjet 13 deri në 15. Askush nuk tundohet, askush kur tundohet mos thot jam tunduar nga Perëndia. Sepse Perëndia nuk mund të tundohet nga e keqja, dhe ai vetë nuk tundon asnjëri. Por secili tundohet i udhëhequr dhe i ndjell nga dëshirimi i vet. Pastaj dëshirimi pasi mbarset pjell mëkatin, dhe mëkati si të kryet në gjithë vdekjen. Ne të gjithë kemi parë se si peshkohet, apo jo? Kur peshkatari hedh atë grepin, ai ose ka një grep të veçantë që është krejt ngjyra, krejt që tërheq vëmendjen e peshkut, ose ka një krim që bën peshkun të edhe çfarë ndodh? Ai hedh grepin, edhe peshku i afrohet një herë, i afrohet dy herë, ta marr mos e marr, prop, e merr, edhe ai peshku çfarë thot? Shumë e mirë ky krimbi, është një gjë shumë e mirë, duhet ta ha. Kam nevojë për të. Pastaj kur peshkatari e ka kapur, e ka zënë për fyti ose për goje, peshku është duke dalë aq bëra pse e kapa, pse e hëngra. Edhe ne, para se të bijmë në mëkat, dëshira jona çon, e dua këtë gjë, e dua fort, duhet ta kem. E marrim, oops. Pse e mora? Jeni zënë në lakun e djallit. Pra në këtë mënyrë vepron. Arsyeja është se ne kemi dëshirat tona. Ne ndeshim çdo ditë në një vendim. A do të jetojmë sipas dëshirave tona apo sipas urdhërimit të Perëndis? Dhe John Calvini thotë që njeriu është një fabrikë idhujsh. Kjo është arsyeja pse ne kemi nevojë për Krishtin. Vetëm Krishti mund ta japë neve një zemër të re dhe me vetëm me fuqinë e tij. Me lejon t'ju them, i vetmi person në univers, i vetmi person që ka mundur mëkatin, botin dhe djallin është Jezu Krishti. Dhe vetëm duke u rilindur, dhe vetëm duke besuar në Krishtin, dhe Krishti banoi në ne me anë të frymës së shenjtë, ne mund të mundim edhe mëkatin, edhe botën, edhe djallin. Dhe çështja është zërin e kujt po dëgjojmë ne? Zërin e tundusit apo zërin e Perëndis? Ne herën tjetër do shikojmë dy hapat e fundit, që është fuqia e tundimit, mosbindja, pra mashtrimi i Evës, pastaj do shikojmë pasojat fatale të mosbindjes, pra çfarë solli mosbindja. Tani, ndërsa ne konsiderojmë këtë mëngjes çfarë ka bërë Adami dhe Eva, që në fakt nuk i besuan Perëndis, por i besuan djallit, duke rebeluar ndaj Perëndis dhe ranë në mosbindje, sollën dënimin e gjithë rasës njerëzore, sollën në fakt mëkatin në botë, sollën vdekjen bashkë me mëkatin në botë, sollën dënimin mbi gjithë rasën njerëzore, sollën vdekjen shpirtërore ndarjen nga Perëndia, sollën edhe vdekjen fizike. Mëkati i Adamit bëri që gjithë raca njerëzore të jetë fajtore për mëkatin e parë. Dhe gjithë tani lindin mëkatarët në dënimin e Perëndisë, se të gjithë Bibla thotë nga mëkatuar. Por la di Perëndisë që Perëndia nuk na la në mëkat. Perëndia nuk na la në gjendjen në cilën ne ishim në zemrimin e tij, në mëkat, por Perëndia dërgoi birin e tij dhe biri i tij u tundua një lloj si ne, por ai mundi djallin, ai jetoi jetën tonë, vdiq vdekjen tonë dhe ai u ringjall ditën e tretë duke shlyer të gjitha mëkatet tona dhe duke na dhënë neve fuqinë e ringjalljes përmes cilës ne mund të bindemi Perëndisë dhe mund të transformohemi për të bindur Perëndisë. Kështu që Krishti ka siguruar shpëtimin për ne. Dhe përmes tij ne jemi pajtuar me Perëndisë. Përmes Krishtit mund të bëhemi të drejtë dhe të shenjtë, të falemi gjithë mëkatet. Përmes Krishtit ne pajtohemi me Perëndin, marrim jetën e përjetshme, bëhemi bitë Perëndisë, bëhemi trashëgimtarë të tij. Kështu që vetëm me Jezusin që ka mundur vdekjen, botën dhe djallin, dhe vetëm përmes tij ne mund të afrohemi dhe të shkojmë te Perëndia, të kemi jetën e përjetshme.